Në Finland ka dal një video e re që tregon kryeministrin Sanna Marin të kryej sjellje intime me një burr, teksa vallëzon në dhomën e një klubi në Helsinki. Episodi daton më 6 gusht, gjatë së njëjtës fundjavë kur u mbajt festa private e shfaqur në videon e parë. Disa media lokale bëjnë të ditur se ato ditë kryeministria ishte në detyrë dhe nuk ia kishte kaluar pushtetin ministrit të mbrojtjes, sikur se ka bërë në raste të tjera. Videot kanë shkaktuar polemika të shumta në Finland me shumë komentues që janë rreshtuar për krah kryetarës së qeverisë nga njëra anë, por edhe me shumë kritika nga partitë opozitës. Vetë Sanna Marin bëri të ditur në një takim me mediat se ishte nënshtruar testit antidrog, me rezultatet që pritet të dalin javën e ardhshme, kur dhe do të bëhen publike. Ndërkohë, ekspertët e sigurisë kibernetike kanë parashtruar mundësinë që në publikimin e videos të ketë lidhje inteligjenca ruse. Specialisti Peteri Järvinen, i cituar nga mediat lokale, ka deklaruar se ka mundësi që hakerat rus të kenë depërtuar në telefonin ose profilet sociale të ndonjë personi të afërt me Marin. Kjo, edhe pse video e parë ku lideria 36-vjeçare shfaqej duke u argëtuar në një fest private, u publikua fillimisht në profilin e Instagram të një të njohurit të saj.